Drejtoria për Buxhet dhe Financa në komunën e Gjilanit ka filluar me vitin fiskal 2017 me të gjitha aktivitetet si në të hyra ashtu edhe me shpenzime. Këtë e ka bërë të ditur drejtori i Buxhetit dhe Financave në Gjilan, Ziadin Maliqi, i cili theksoi se vëmendje të veçantë i kushtohet sektorit të tatimit në pronë, si e hyrë kryesore e kësaj drejtorie dhe komunës së Gjilanit në përgjithësi. Tashmë kjo drejtori po bën shpëndarjen e faturave tek qytetarët tatim pagues, të cilët mund t'i nxjerrin faturat edhe përmes internetit në adresën fatura.tatimeneprun.rks.org, ndërsa kusht për nxjerrjen e faturës është numri personali pronarit të shtëpisë dhe i identifikuar në sistem. Kemi fillu shpëndarjen e faturave, ku këtë vit kemi dikur rreth 32.000 fatura. Faturat janë të shpërnda për mes postës, një pjesë e tyne veç është shpërnda, kurse pjesa tjetër është në shpërndarje e sipër. Mirë po këshu i kisha njoftu edhe qytetartë, që edhe në qovë se ka ndoni pengesa, në adresa, po dishka që nuk ju shkon fatura, mund t'i nxjerrin faturat për mes internetit edhe në shtëpi. Qytetarët tatim pagues që janë të pakënaqur kanë të drejtë ankimi duke dorëzuar ankesën në zyrën e ankesave deri më 30 prill të vitit 2017, pastaj ato shqyrtohen nga komisioni shqyrtues i angazhuar nga kryetari i komunës Lutfi Aziri. Ka filluar edhe afati i ankesave të qytetarëve, sepse qytetarët mund të jenë të pakënaqur me sipërfaqen e tyre, ata e kanë drejtën të bëjnë ankesa, që këto ankesa pranohen për me zyrës e qytetarve deri me 30 prill të këti vitit. Kryetari i komunës ka formua dhe komisionin apo bordin për shqyrtimin e ankesave edhe me njëhere pas marjes e tyre komisioni për ankesat do të shqyrtoj ato dhe do të vendos në bazë të argumenteve që janë. Nga java e kaluar, Departamenti i Tatimit në Pronë pranë Ministrisë së Financave ka rifuqizuar ligjin e miratuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës për faljen e borxheve, duke lëshuar faturat të tatimit në pronë me amnisti deri më 31 dhjetor të vitit 2008 dhe faturat të kamatave e ndëshkimeve deri më 31 dhjetor 2014. Drejtori pranë Drejtorisë për Buxhet dhe Financa në Gjilan, Ziadin Maliqi, fton qytetarët të paguajnë obligimet e tyre, sepse përfitues më të mëdhenj të këtij ligji do të jenë vetë ata. Gjithë qytetarët të cilët kanë obligime që dojnë t'i kryjnë ato, e të cilët përfitojnë shumë nga kjo falje, sepse dihet i falen gjitha obligimet të erin me 31/12/2008 dhe të gjitha kamata dhe ndëshkime deri me 31/12/2014 që ka matat edhe ndëshkimet të tatimin pronjë në bukur të mdha. Kush për këto është pagesat nga i parit 2009 e teknena, do me thonën vetëm bazën. Si pas drejtorit Maliqi, vetëm një javë pas hyrjes në fuqi të këti ligji kanë filluar që të hyrat e komunës e Gjilani të rriten dhe ka qytetar mjaft të interesuar për kryerjen e të gjitha obligimeve ndaj komunës, duke theksuar se këto pagesa janë të hyrat e vetme që imbesin 100% komunës e Gjilanit, duke theksuar se këto pagesa janë të hyrat e vetme që imbeten 100% komunës e Gjilanit dhe u kthehen qytetarëve përmes investimeve të ndryshme. Si pas ti, Komuna e Gjilanit arrin të hyra të konsiderueshme deri në 12.000 euro në ditë dhe shuma e tyre ndryshon her pas here, duke konsideruar muajt e verës si muajt me të hyrat më të mëdha nga tatimi në pronë. Vitin e kaluar, Komuna e Gjilanit ka te kaluar planin e tatimit në pronë për 30%, apo shprehur në vlerë monetare për 212.000 euro.